Mirëmbrëma për gjithë shikues të televizorit Dugagjini, po takohemi si çdo të dielën në ky emër nuk ka nevojë për prezantim. E ftuara sot është një nga ato emra që sidomos kohëve të fundit ka qenë goxha aktuale me deklaratat e saj shumë të fuqishme. Do flasim për to, por jo vetëm me Albulena Ukaj. Albulena, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. E kënaqësit pas në emision me folërta për këtë rrëfimin e jetës tone. Faleminderit, e kënaqësia është ime. Zakonisht unë në emision flas për periudha ndryshme të jetës. E një ndërto është pa dyshim minia që ndërton historinë ashtu se cilët është ato baza e se cilët njeri. Që shë kujton fëminin Albulena Ukaj? Fëminin si gjdo shqiptar mendoj ato periuda që ndoshtë nuk janë kone edhe shumë kushtet e anës financiare, a më tjesh ka pas shumë dashuri, u kanë koha kur s'ka pas rjetët sociale, edhe ku jena morë me aktivitetet ndryshme, zdi, unë e kujtoj me shumë dashuri edhe me shumë nostalgji fëmirin. Që atë e nërta momente më të buka të kësoj periudhe që për e shojmë pak disa fotografi që janë të para që Albulena i nëzirë nërta në media, të minis tonë? Por, alesht janë fotot e mija të para, kër kam qene vogël, kërkova në për albumet në ndryshme, më spomi me gjithë në i foto vetëm vetë, po gjdo foto, vlo jemi vogël, ishko në bashkë me mu. Bodyguardit. Po, bodyguardi, qisha atere dhe tash vazhdan më ka njërë ndër mbështetësit e me matë mëllaj, saj për këtë fushës muzikës. Teksa pullëm të Albulen të këtë kjo albumi fotografieve, normalisht që të vinë edhe kujtimet asaj periude. Qëka të kujtoj kjene është? Qatë momente të vishë në kështu që kërë e shfletën është atë album? Besam që kërë e shfletova albumin, se ka ku që se këmë shfletu, dyqysh më moshën sytë shumë latë, mike për me kajtë. Qa me thonë për fëmirin? O ka një fëmiri shumë e lumëtër, me dy vlazit e me, i du shumë edhe vazhdo në njëjta dashuri, do me thonë që ish nga fëmiria diri tash, është njëjta dashni. Spo di, fëmirin do me thonë... A e ka fëmi shërë? Po. Nona jam gjithmonë të që jam konë shumë fëmi shërë, edhe që ish klasën e parë, dytën, shkollën, e këm pas për balë shpijes atërë, edhe gjithmonë i këm lidhë krejtë shoqët të oborë, non stop fëmi problematikë, edhe i mirësha me lujtë bashkë aty, edhe nona më të këta një i bajshë me kajtë, nuk e di qëka i bajshë. Si fëmi jam konë është i pak ma e përgdhelun. Cilë është ataj shire ma i matë ta përmene në dhe sërë nështë? Kur lidhë dhe zakonisht familjet, pa të përmendit që ka se ljoj. Po, më kujtohet si sot një sherë me këtë dhaën e vogël, kur kena pashku të dajtë edhe e ku marrë me luhat, të luhatja, edhe ku më pasë rëdzu edhe ka ra me një goshtë, ku ju ka ngullë të kryja edhe ka posë shumë gjak dherdje. Shta kujtoj si sherë, po nuk është që ku më bo me qëllim, si qdo fmi, qdo gjanodhë pa dahoshje. Për pak pas ka mujtë e përfundum një tragjike, realisht. Exakt, po. A ka diqka për këse periude, minit, kërë përflasim që e rrur me gjelozia dhe sët, a ka najsen që e ka rrur në dërvite, Albulena, qëf në jo bjerg, ose diqka që e rrur në është apë asë periude? Po, e kam shumë gjana, i kam do kukla, kërë jam ka ne vogël, po disa gjana egzistojnë dhe me thonë disa i ka djek lufta dhe sot që nga kanë metë në është edhe shumë kujtime. E kena edhe djepin kujnë arritë, kena shku e kena renovu edhe mojmë aty në shpim. E përmenaj që lufta i ka djekë, sa realisht je prej luftës me qenë se po i bjen që shpija është djekë, luftë? Po. Lasin për që a kam rrinë është anajsen më rrujt për asajra periude? Jo, fatkesisht asë një kujtim, asë një gjarë nuk kam jetë. Do me thonë, gjithdo shpi që ka qenë aty në fshatë, gjdo shpi është rënua dhe është djegë. Veç tjesht janë do kujtime dhe me thonë që kanë mitë disa fotografi jo të gjyshja, jo të halat, edhe që kena mujtë dhe me thonë prap mi pas, se për ndryshë asë një kujtim s'ka mitë. Qëka kujtëm për asë e periudet të rënë është atë luftës Albulena, se është traumë, kur këtheja në shpe edhe nuk e ki shpinë është atë që është ndërtu me shumë mund, me shumë kujtime të bukra në brenda asaj?
kur ka qenë koha luftës, na fillimisht si çdo shqiptar kena shku në Shqipëri, kena ik, edhe tani për e atyshit na jena transferu në Sloveni, aty kena jetu 5 vjetë, edhe kur jena këthy do me thonë Kosovë, nuk është i kena pa, do me thonë live ato rënimet e shpive, këto gjana, sa të rënat ku, sa shu kanë shumë aktiv këto rrete sociale që mi pa gjdo gja. Po thjesht e kujtoj kohën e luftës, e kujtoj do me thonë si ngjarje çdo herë kur e kanë diskutuar, do me thonë familjarët, njerëzit për rreth. Kthehemi prapë te familja Albulen, te ky mazhi tjetër i familjes që i kemi këtu. Flasim ndoshta për këtë raportin e Albulenës me prendret, me vëllezërit. Unë jam vajzë vetme, pra këta janë dy vëllezërit e mi, babi edhe nana. Sti, unë jam e bekume që kam këtë familje. Çdo herë unë mbështesin, asnjëherë nuk ju ka harxhu ajo dashnia edhe ajo motivacioni që ma japin çdo ditë. Kujton shumë gjana, do me thonë, shumë. Ka qenë koha ku i na kon ashti edhe pak ma shumë të ledhen, tash nashti edhe profesioni, jeta, ata jetojnë diku tjetër, unë jetoj herë në Kosovë, herë anena, nuk është që na ka largu, po thjesht ajo ndjesia që na kena najtë 24 orë bashk, kena flejtë bashk, kena që bashk, që e pjesu normal që u mungon shumë. Albulen, na dhe para gjirimet, kur foljëm, ko gjanë shumë, na ra me folë pak edhe për familjen, edhe moj men që përmenë që në gjatë gjithë kohës, babojt edhe ka jetu jashtë, nëse familjes ka qenë gjithmonë ata ajnë me punë të ti në Sloveni. Sa të ka mungu në ata në pjesën e rritjes të në prezenca ti fizike, se ti ki komuniku me të gjithë kohës, bashkë dhe me komuniku. Po normal që në ka mungu që të herë për festa, prezenca ti na. Po, ndo një herë dhe me thanë, nëse se dhe në familja aso kohë, kur i kanë marë rrugë të gërbetit, njëni pjesëtori familjes u dishë mu bëhë kurban me shku me punu, për me siguru një tarë dhe pak matë mirë për familjen. Normal që në ka mungu gjithmonë prezenca babit, si do mas në për festa. Për mene që jemë bështetja jote me e madhe. Po. Po, realisht sa kanë qenë përkras ato fillimet e tua, se si vajzë e vetme, kujdesi është maksimal. Dhe me tonë, mbrojtja e familjet ndaj vajzave të ne ka qenë gjithmonë maksimal. A është marrë tepër me një industri si e muzikës, kur ti, thash marrë, personale publike janë në pjatë për publikëm, masa njëna mundë me të komentuje, gjithë shka, po që është ka qenë fillim me dalë në skenë? Fillimet e mija, nona jam nuk është që më kam bështit shumë, se të pas parasysh mentalitetin e fshati, do me thonë, se unë e vi nga një fshat ku kum lindë fshatin Korish, nuk është o kanë pro muzikës, gjithmon ishte taja pjesa që ku ku mësë po gjonë diqka, ku ku ti qi, ku ku ti ashtu, ti është undiku edhe pe i para gjykime eftë rejtit, apo më kuptan. Mirë po, babi jem, ajo kanë, do me thonë, iniciatori që one me vazhdu këtë rukëtim. Gjithmon, ajo më kanë bështet. Për mene që ke linë fshat, ti vazhdo me jetu më fshat, edhe pse ti e ki mundësi me jetu ku do, së ditë sotit, edhi që ti e shumë e letë me fshatin, me shpina tje që e ki tash. Zdi, unë e jetën e fshatit, do me thonë, nuk e ndroj me kur gjo, ku me ditë qka më ka në event tjetër shumë special. Unë e kur shkojnë Korish, aty në moment që i qeli dherën e shpis, kur e shoha gjelbrimin, kur shoha lule, kur ndëgjaj... Po borën e madhë, të më kara me po. Cicërimë, po. E besoj që e ki po borëja shumë i madhë, thjeshtë të mbanë më një shumë mirë. E du jetën e fshatit. Pa më parasysh se njerëzit supozojnë apo rrjetet sociale, a këto këngëtarët nuk bajnë ashtu, nuk prekin kështu. Unë e kritë punë të shpisi, bajnë bjeli lule. Që ta është bile që ka orë sezonat, po dhe flia, që asë dhe i qësë shumë të mira. E kom improvizu disa kutia me drasa, edhe kom bjel dhe me thamë perime, kom bjel pak speca, pak domatinja, dhe kritë dhe ka pak. Kore kam kohën e lirë dhe me thamë, mira me këto gjanat e shpijes. Dhe qka ki bo për pumet fshate që nërta nuk mund më në mërë manja që Albulena ka bo? A ka dhe qka që ki bo nërta për në pun të fshate? Për shpo që ki qitë flia, këto nërta mbjellë jetë në përkopsht?
dru kum qo. Kum pas marrë njerë me qo dru, edhe nuk isha, do me thonë, nuk isha për atë profesion, se si jam shumë precize, jam konë të elendu komën. Qaj e nashti me ndaj që u konë një sen që nuk e përsëriti prapë. Ma herë të që mami ka qenë kundë për shkak para gjykimeve të rejete të dhe këto. Tu të posë para syrsh, po flasin para 12 vjetë kur ka njësë karriera Albu, Lena Ukaj, që të kanë qenë para gjykime që i ki prejtë unë ashtë edhe ti vetë, jo për të posë familjës, po që të në ashtë i ki një për rejetet, se oke, edhe me dopi një fshatet, me një industrit muzikës, me marë vëmendjet madhës, unë e mbojmen, kur ka daljen Albu Lena në film, ka qenë dhe për të cilat media, da më thome videoklipet e kësajna, ko gjatë kushtushme dhe ko gjatë ekstravagante që morë vëmendjen direkt. Po, ajo vjen edhe me këtë kostën tjetër, kostën e komenteve, sidomos para se me fol për rrjetet sociale të rrethet. Do të thonë në fshat, në qytet. Për fshatin po flas. Besoj që çaj shumë jam komentu, çaj shumë jam bullizu, do të thonë kur i mënoj sot ato sene, thjesht tham hej Albulin, me të vërtetë e ke një karakter të fortë edhe ç'ki mujt më rezistu. Dhe me thonë aty vegjana. Besëm që janë kanë shumë gjanat fështira edhe shumë bullizime kundrejt meje. Ju duke di qka shumë absurde, wow, ka dalë me një klip, wow, vej shkurt, wow, o ekspozu. Dhe me thonë gjithë shka rreth meje, që ishë projektin e parë. Qka kini që ta ka prapë e shenë arta që edhe t'ka lëndu, më fshat. Qa kanë mujtë me thonë? Po, gratë, këto se merë kërkosh, kjo ka dollë në televizor, kjo puknan, kjo ashtu, kjo kështu. Senat ma tullë të të mundshme, besam që ta shira me një periud që veq e di që i kujtaj që unë jam lëndu për atyve senat, edhe realisht të me thanë krejt që ka që shtek, besam që edhe i kumë fshi, i kumë lëmë brapa. A ka pas në profesion tjetër për pas muzikës në plan Albu Lena, para se meritë për muzikë? Që kemi në profesionin e tartë mësë? Cëla ka qenë zgjedhja? Apo ka qenë gjithë më muzika? Zdi, mendoj që nuk e ku mendu asë njëherë në i profesion tjetër, edhe pse ondra babita më kanë që mu ba mjeke, po si akum plëcua dëshirë, se thjesht e dëshavesh muzikën. Përse që në familje më duke të mingan që e po mjekësi? Po. Po si imi këtë prirë për atje? Babia më kanë iniciatorit që thjesht ka do shumë edhe mu shkullu, po edhe mu marë me muzikën. Anona jem ka dish vetëm shkullën, jo muzikën. Ama pasaj fillova vetëm me muzikë dhe filloj qasja jeta jem vetëm për mes muzikës. Si se shoh vetëm në i profesion tjetër, Artan. A ka në i klip ose në i kong që hitë si u pëlqenë, Artan Shpe? Që të kanë kritiku në ta mas shumë të për në i projekt që me përmbyu me këtë kapitullin e familjes? Projektin... Cilin kisha da shpo një projekt, është një një prej projektet të mija që si kanë pëlqy do skena me një djallë pëse më ka kapë më këra. Vetëm një projekt do me thonë se kanë pëlqy familja e më për ndryshe tjerat i pëlqyjnë krejtë. Po më rrinë arta me kuptu që Albu Lena e ka shumë e rëndësi menimin e familjes edhe në karierë. Po, e di se përveç familjes Artan në ditën e sotit nuk është ta do dikush të mirën, apo më kuptan. Nëse onë e gjithmonë konsultuona si për projekte, si për çdo gjë, konsultuona sa një parë kërë e ma një demo prej studios, ja u dërgoj familjes, konsultuona me familjen, qashtu dhe për vishjen, mira me këtë familjarët e me, konsultuona me ta, se e di se përveç atyve që ma dojnë të mirën, nuk mendoj që mune dikush tjetër më ma dhe ishtë mirën. E brim, po flasim për karierën, 12 vjetë maherët, vendose me inë skenet muzikore, një profesion që luftohet me thika, me shpata, me brylla, dhe me tërë... E anë shumë tërta. Sa ka qenë e fështim për ty me depërtu në skenet muzikës tonë? Qësh i marrë me në ato fillimet? Unë e shpesher, do me thonë, nëllëna dhe diskutoj me vlavin temë, ka njëherë e në vjene dhe shumë që di që shkom arri dheri këtu ku jam. Do me thonë një Albulin e vetme, një Albulin që nuk e njetë, absolut nuk e një botën muzikore, tregun muzikore, apo më kuptanë si treg. Unë e gjithmonë këmë realizu projekte, këmë postu një YouTube edhe i këmë lonë më shirën e fatit. Nuk është që mu më ka bështet dikosh, me thonë hejti dëshmejës që të rrugë, se që kja rruga që ndrejtë suksesit. Pas taj fillu më dhe na mi mësu dhe disa rrugë me vlavin temë, po gjdo dirë që të rokit shumë, o kanë shumë e fështirë, besam. Edhe si femë nuk kanë shumë e fështirë. Do të dherë që të rëkje që më ka qenë e fështirë, a ka pas për aty në që nështë ta kanë mshillë edhe dherën në studi muzikore ose në mënume të janë ullu koncertët?
Studio muzikore jo, se studiot muzikore zakonisht kanë interes, do me thonë. Ja thonë lekon. Ja thonë lekon edhe e ki borejkon, apo më kuptanë. Po, do me thonë, tregu muzikore është tregi madhë edhe normal që ka koncerte ndryshme, ahingje ndryshme, gjithë shka, do me thonë, edhe ka njerës ndryshme që këqyrin më të stopu, këqyrin me bo, gjithë shka. Po, në thjesht, zdi, unë jam, normal jam shumë tipi qetë, po thjesht jam e albulina luftarake, unë nuk do zhduna për ma të voglin sen. I dal punës deri në fund. Qka ma me me për asë periudën e rta që kanë bloku nëse mundu me qutu, se që nuk kanë përkraq, kure kanë pas mundësin. Qka është edhe që se haron asë njerë për aty në fillimeve që i ki pas fështirë? Për këtë në është ta sfidave të asë e kohë? Po për shembol ka pas roste që më kanë kontaktu kompanit ndryshme muzikore. Hjallë bulina nga po dojna me punu me ty, se ti premtonë shumë për tardë, më në tja ashtu t'i kështo. Okej, okay, kena dalë, kena diskutu, kena pi kafe, mua bet në kafe, besoj që jam e kjartë. Edhe pasaj, kër jam këtu i të shpia, dhe më thonë, kam pas komplet qasit tjetër. Në prezens ka qenë qasit tjetër, kër jam këtu i të shpia ka qenë qasit tjetër, edhe janë kanë gjana dhe më thonë që mu më kanë demoralizu, janë kanë gjana që ti shpesher dhe më thonë i këmë tanë vitës e jalë bulin, ti dush mu hek për këti biznisi se nuk është për ty. Këtë biznis nuk dush mu ka njëri shumë i drejt edhe njëri sinqert, me ndaj one. Po flasë gjithë nga eksperienca që i këmë pas. Thet, kanë tirë në kafe me bashkëpunu, po bashkëpunime s'kanë në bokur. Qka kanë lypë kafe? Ta shpo kërkanë shumë nga jeta. Jo, po thjesht, nga smime fjallë nga matë ndryshme, dhe më thonë. Jo, s'po lypë shumë, është pak me kaltu këtë realitetin, se që kanë ndodhë prapa kamerave, prapa skenat e... Po ta është realitetin, në rrasë unë e petregoj një realitet, dhe më thonë, edhe me një emision kër isha, thjesht, unë e diskutova një tim, që seriosisht të më kanë ndodhë, apo më kuptoni nga smim seksual. Edhe dhe më thonë, hinë 500.000 veta aty, edhe komentojnë gjithë shka negativ. Une kam drejt mu vesh qysh du, edhe me dalë qysh du. Ama ti nuk i drejt, ti nuk i kur farë drejt e me mga cmu mu. Beso që jam shumë e kjartë, apo më kuptan. Bota muzikës ka shumë rrugë terta edhe rrugë fështira. Zdo njëri që kishë desh një qasë që saj bote, one ju kishë sugjeru që do të mi pasë rajtë shumë të fela, që me vazhdu se vetë me forcët e tua është shumë problem. E përmenë nga cimin seksual edhe nuk mujtë arvish me te i kalu, se kona është edhe pishikuzve të emisioni që nuk kam rrinë edhe pa deklaratën tane, moment kur ti e kjeton në pak pathenatën e mirë. Këtë regu për një nga cimin seksual për një kolego. Qështë është e vërtet asë për ata që se kam ponë është? Sot për i fjasim krejt. Urna? Sot për i fjasim krejt. Po e vërteta ka qenë, dhe me thonë edhe në emision unë e këmë cikë, ti ishë mu afru një bashkëpunim për një program festiv, caktum, se s'pudu me cik me emër edhe shku në studio, normal asë jam, pra unë jef shumë. Edhe moment që asja tina u kanë dhe me thonë si më ka taku, hej, motra jam, që shi, motër. Shku në gjirimet, viti 3, e gjirum, dhe me thonë, edhe kër u këtheva të shpia, kishë pas shkru referat, dhe me thonë, nga cmimet ma të ndryshme të mundshme. Edhe pas e edhe unë ju këtheva në atë mjërën, që shaj e ka meritu edhe e kumë bloku. Unë po besoj që nuk ka qenë nga simit. Unë do me thonë që asë një femën, do me thonë, asë një moshkull nuk ka drejt me nga cmu një femën për paracitin e sajtë jashtme. Se cila femën i ka drejtate veta mu vesh, mu regullu që është ja do shpirti vetë. Asë një moshkull nuk ka drejt, do me thonë, mjë drejtu në që asë i formë edhe thjesht me nga cmu e. Asë një person s'ka nevoj me qenë pjese nga cmim seksual, si meshkull, si femënat, do me thonë varësisht kërkush nuk ka nevoj me qenë prej nga timive seksuale. Po besoj ma të zësh me botë kur pa ditët polici. A e ki pa ditë? A jo, nuk jam marrë ma të qështje. Tjesht s'kum pas ku. Ja kum të regu venin ku e ka. Edhe qëfar vlerë e ka si person edhe kum vazhdu me jetën te me punë të mija. Jo, unë po besoj këtë asë pra ta që përnash... Dëgjom, tash nga cmime hasmi, nga cmime të ndryshme gjithdo ditë. Apo kuptanë? Gjinja femrore, nuk po thamë që vetëm albulena, po më kuptanë. Po thjesht aja mënyra komunikimit, ti me më qujtë mu motër, edhe njësër me më thonë krejtë senet ndryshme, aja mu ka dokë shumë absurde dhe thjesht s'ku mujtë me akseptu, po më kuptanë, atë lojnë nga cmimi për personit dhe fjallë. Për te këti rasti, është mirë edhe për ata që përna shojnë,
që kurdo që ka ngacmime seksuale është mirë me padin polici, se nëse ti je e fort përballu ndaj dikujt tjetër s'mund të përballu. Dëgjoj, na si krez, na femra gjithmonë rumi te kjo pjesa, hajt mos shkojmë polici, hajt mos ta merr vesh ai familjari, hajt mos ta merr vesh kë. Gjithmonë do të thon femra është e shtypur dhe gjithmonë i druhet para gjykimeve. Po vetëm kjo ja jep lirin tani që me shumë viktima të tjera, po një zinxhir tjetër. Po që ta le ta kenë si mesazh ata ato vajza të djem që janë prej ngacmimeve seksuale, pse jo mos me raportu, edhe nëse jo vet, nëse ki vet ki pëtu, mund me pëtu dhe dikën tjetër. Po, është e vërtet. Albulen, kjo rruga e muzikës nuk është fush me lulja, të që është dash me investu vet. Unë e di që dhe klipet e tua ti ki investu vet, edhe kanë qenë klipe ko gjatë kushturme për 2012 në kërka njës. O, Zot. Kër këmë fillu, dhe me thanë 2012, e fillimisht ma propozu një studio, se unë nuk disha asku ka studio. Apo tham, dhe me thanë prej një fshatit, kur ti nuk i absolutli as një loj njohëri e rreth tregut muzikor. E gjitha një studio, kompozitorin e atërshmë, dhe me thanë edhe tash punan, Ardian Kastrati. Edhe kur shku më konsultue, nuk e di, o ka një shmim begi në alë, dhe me thanë atërre për me bli një kongë. Që pa ta hikë mi mbledh ato përët, ka pak, ka pak, mi mbledh babi jem. Për atë vakt? Në ashte njimi e përpjet e di që ka qenë, apo më kuptar. Vic konga? Po vetëm konga pa videoklip. Tani i gjetëm do lidhje, mi gjetë lavi jem do lidhje edhe shkum me një program festiv viti 3 me atë kongë. Për një avë dit, ajo konga dhe me tani boni 1 milion klikime, edhe tani të shë një, du të me ba edhe videoklipin, do të ashtu, do të kështu. Tani për mes një produksionit, dhe me thonë aj që ka mon kanal të vetin, ato ko tani aje ka realizu videoklipin e partë teme. E masa një ki fillu vetë? Masa një nga ka pak. Ki punu me produksione ko gjatë fuqeshme, si dhe mos të asaj kohë? Po, ashtë e vërtit që ka pos produksione shumë fuqeshme në atë kohë dhe ka pos produksione që kanë pos interes me punu shumë e muhe. Se qdo kongë që e bajsha, qdo kongë godit, kështë qdo kongë hit. Se? Hit. Se lishtaj qenë si Albulenës? Nuk e di, besoj që jam ka një frym e rejnë ashti edhe për zhandrin që unë e kumë kultivu, stilin pop folk, aso kohë ka pas munges. Po mendoj që në 2012, në 2011, kam bizotru edhe konga shumë, konga populore dhe konga folk. Në ashti se jam ka me një frym ma të rejnë që atë kohë edhe mendoj që edhe që ajo konë suksesi, kuptohet pak talenti. Krejt gjonat gëshëtohen bashkë. Pas talent s'kota s'një ora heqë. Për të pos talenti, industria muzikës, lip edhe shumë pat, lip edhe krajnë e fort, që tha ma herët. Po, që po thamune, krajnë e fort. Senin e parë dhe me thonë që e kërkan kjo industri, dësh me pas krajnë e fort edhe rajt e fila. Albulen, të si ki pas këto, edhe tha ma herët, e ki menu, kër ja ki njës, ku i këmë një, që fa rrugë e këmë një. Ku këmë hi. Edhe ki e thaj që ki menu edhe me lonë. Po. Qëka janë, qëtë janë këto momenti që ke thonë, adin qëka po dorëzona, adin që po mujmo? Ona financiare. Edhe ona financiare, dhe me thonë. Mu ofreshin projektet ndryshme për studio, ku mu isha mu kap halo ma shumë, me pas projekte pak ma shumë, se une mërënda një viti pa të realizu vetëm dy kongë, se s'kisha anë financiara aso kohë, apo më kuptanë. Edhe që e pjesa më ka demoralizu, edhe dhe me thonë, ka ndiku edhe para gjykimet shumë, në atë kohë, po flasë për atë kohë. Se për tash jam një Albulen Herkules shumë. Absolutely, edhe një ofendim, një koment negativ për mu më do këtë kompliment. One vazhdoj rrugën tem, të rezin tem, sepse jeta jem është jeta jem, apo më kuptanë. Nuk dikona për fjallëve tjerëve që ka mundet me thonë tjetëri ose tjetëri, që më aprish disponimin tem edhe që më demoralizu si karakter. A thu sot shqyqyr që se kom lanë atëherë? Po, shpesher tham shqyqyr që nuk e kom lanë, ama shpesher tham më vjenë qudimeve të vitën, ka njëre, që jam konë shumë e furtë, do me thonë, që shku mujtë me përbalu edhe që jam konë qaqe furtë. Që, kush konë e tajo për kraj me e modhe që me kryu këtë forë, që në është ta me i përbalu, ke qëto mu këthyra ka pram kam të tua, po përflasim gjithmon për muzikën, për këto dorëzimet e vogla që të vinë kryu herë pas herë. Vlajem i vogla, po tam, vetëm vlavi, Albanim. Ajë së më kalon, asë njëherë mu dorëzu, ajë gjithmon o kanë, do me thonë, krajem i djatë,
vetëm ajë se më kalon mu dorëzu asë njëre. Hajtë se kena me bë kështu, hajtë se kena me bë pare, kena me bë kështu, kena me bë kështu. Gjithmonë diqysh ta jep keni shpresë se ekziston dritat e ajë fundi tunelit. A ka arda ajo dritë? A ka po atë albulena? Sot, mas du ma djetë? Po, normal. E kam një jetë, falë zotit, falim djetë për zotit mas pari. Dratë pare kam një jetë normale, dhe me thanë. Tjerë sa mos më kanë lazën për kërkanë, me jetu jetë në tempe dhe për këto shpenzimet e mija, për këto gjonat. Sot, albulena i mbulion krejtë, si komplet, dhe me thanë, ato spotët e kongët e... Nga, mëse hasi shpesh dhe me thanë, jo në përkomende, po të njerës dhe shoshnia, ju këngëtartë po knaqi, po knaqi, po knaqi, po knaqi. Ka dhe knaqi, ka dhe që knaqi. Unë nuk e di për veti, unë të në kohën, diqysh, jam e stresume. E stresuna dheri sa ta gjoj një projekt adekuat që me ndaj që më përshtatë, dheri sa ta realizoj një videoklip edhe ato po kanë kosto, besëm që po kanë kosto. Gjdo gjohën, ditën e sotit dhe me thanë, këtë janë kostet shumë atë larta. Na normal fitojna, tash milionira si na bo. Tash që ti fitoj pak, që këni na investoj pak muzikë, që shto. Albulen, ti i bërra dhe bashkëpunime ndryshme. E me thanë, eksperimentane me bashkëpunime. Që shka shku kjo periodo në të bashkëpunime, veç sa janë prit e publiko? Gjdo bashkëpunim që e kom realizu dheri sot, ka qeni sukses shumë. Oshtë prit shumë mirë, po ka pas prej aty në paradgjikime pëse bashkëpunan Albulena me komunitetet, apo më kuptane, dhe që ke pjesë, sinqeresht, o më banë shumë nervaz, edhe gjithmonë e kom cek, hej, muzika është artë, muzika nuk një fi, muzika nuk një politikë, muzika nuk një racizë, unë nuk jam raciste. As muzika, as kërkurës dhëtë me një. Unë fjesht, do me thonë, muzikë shqip, a banë muzikë shqip, se cili person, është talent, edhe pse janë super talenta. Unë e këm posë bashkëpunime shumë sukseshme me Muare Mametin. Qëta është kësë fundit e këm bo një projekt, është të vazhdu ti për mirë me Ernim Ibrahimin, janë talenta, pse mos me punu me ta? Muare Mameti një në fakt për muzika, ti ka qena këtë studi, ka pasë rëfimin e ti para disa mujve. Po, të këto komentet, sa me thonë, racizmi, jo muzikë, kërkon hesë, se cilë njeri, do me thonë, e ka të vetër. Qaja, do me thonë, unë banë, Nola dhe Menona, aqy shoshria jo, do me thonë, jena në shekullin 21, edhe halo mire me këtë farë pjesë, apo më kuptanë. Për fatë kesh racizmi që shprejën këtë botë, do mos edhe në Amerikë flasme dhe ati që është një për benave në rëtama demokratike, racizmi është i shprejën që nuk ishtë dartë, realisht, kërë ka hesh me egzistu. Albulen, që ka e të pënu tash? E di që ki projekte tjera? Që tash i kam një dy projekte. Një projekt kam e realizu gjatë kësa jove, kena gjirime. Edhe një projekt e kam një me një këngëtar nga Shqipëria. Me kënë. Unë s'pja me shku pistu dhe sa e të regu e më. A shumë, emëri njafë shumë. Kush? Nuk përdu, jaja, nuk du me të regu se tani për më dështojnë senë. Qëpa zhëndri? Popullor, modern? Ja, modern, modern. E këna gjithë një kongë të për të mirë, një kongë lezeshme, kongë ritmike, dhe mendoj që për verës javlin me publikuat projekt. Kur ka qenë e momenti, Albulen, që ki thonë jam krenare me vetën, me arritjet që i ka mundësat? Dhe me thonë, kur këm fillu, më kanë e pavarë financiareshtë, kërë këmë fillu më ndimu familjes me të ardhurat e mija. Këto janë dy gjona dhe me thonë për këti profesionit më falë që e këmë një vetën krenare. Ka dhe shumë raset tjera, po thjesht dy qishpi bja me livdu vetën. Ama këto dy gjona janë dhe me thonë që kërë jam pavarësu financiaresht që këmë fitu parën vetë edhe kërë këmë fillu më ndimu familjes. Që të rëdiqish besom që ndjesia ma e mirë, që ka mujtë me mdojtë njëtën temë në aja rokon që aja kur one kom fillu, aja albulena e shkelne, aja albulena e paragjikume, aja albulena e lëndume, edhe kur ka fillu mi ndimu familjes, besom që nuk di më të përshkruat njësi. Albulet, cila okon është ta se një parë që i ki bo me rogën e parë të anët, kur i ki marë parët e parët që i ki fitu betë, po përse që ato janë më të rëndësishme, rogat e parët. Para, kërë i kom fitu, nuk kom blek kur gjo për veti, kom pas më ledh, edhe ja kom pas dorëzu babi tem, për me qitë dritarët e shpijës.
I kom pas të bu parët e para edhe i kom pas të imu direkt babës të. Ok, dhe më thonë, sërësht, s'kiminu për vej, s'kiminu me mora i vej, shtjena i se prejsh për tjetër. Jo, absolut jo. Albulen, na përmenë më herët që paragjykimet, bullizimet që mune me bo në kohën e, dhe më thonë, fillimet muzikës. Po edhe kur ti bërë milionat, klikime, kur ki shumë koncerte, kështu, rritën, tojza po thamë hejterat në industri, ma shumë sa ato fillimeve. Sa kanë dyku më dashtë Amasanin, a kërë ki pas të sukseshën e tua? Sa ma shumë dhe me thonë që jam grit karierë, qaq ma shumë ka paksu rejti. Edhe sidomos shoqënia, që une ku me ndu shoqëni, që une, dhe me thonë, ku pritë, senet e njajta që unja ku më dhurua tyve dhe ata mi pas kundrejt meje. Dhe me thonë, Albulina tu ngrit karierë, shoqënia rrethi vetëm të stupu edhe të u largu. Për çka? Për çka këtë gjelozis? Për çka këtë gjelozis, se thjesht, onë nuk e kumë di që i brengu suksesi Albulinës, që të pjesë kur se kisha menu. Po dhe me thonë, që po tamë gjatë rukëtimit tjetës, gjatë rukëtimit i profesionet, njeri po mësaj këtë gjithë shka. Sa të kalendu këtë pjesë, Albulen, se zakonit rrëti shoqënor është familja 2 që në zedhe? Po, normal që më ka prejk, po tjesht gjithmonë jam taja pjesa që një njeri që nuk është i sinqertë kundrejt me e gjatë i thamë zatë largaje më sa kam të rrëti. Edhe mendoj që arsyja që vetë sot i ka largua ta njerës për me e. Êshtë një shpej që të dojnë? E kam një redhë vogël shoqënisë, ku onë e mëj me dalë me ta, ku onë e mëj më kam vetë vetja, ku onë e mëj me shiu gjithë dhe gjahë. A më thjesht një rrëth matë që e këm pasë, ma nuk e kam atë rrëthin. Êshtë një shprejë që më përqenë, i kërkova zotët mi largoj armeqë, fillaj të mi largu meqët. Po, bashkë e këzakë dhe une që të njëjtin sendë, me thonë njerës e pa drejt njerës të jo sinqirë, zotë largomi, gjithmonë thamë, zotë largomi këta njerës të këshipë i vitës. Largomi dhe interesant që përmonë me largonë. Ama s'pret më t'i largu shëqnin, njerës të t'i besa ma shumë. E, përse pret dhe t'largonë, t'i largonë, zotë i tamanë. A më bon shëqni me njerës të estradës, me njerës të brenda lojt, në ashtat... Jo, me thonë drejtë nuk është që kam shumë shëqni me kolegë. Nuk e di pse, kam shëqni me disa kolegë me shkoj, mi për me kolegë e femna e kumë cikë edhe me një emision, nuk kam. Se? S'kam shëqni, nuk e di pse. Nështi vetë femna si natyra gjeloze. Unë nuk jam gjeloze, kumë cikë edhe vazhdoj me cikë, që kur që jam kanë gjeloze kënë drejt një kolegës, a ma thjesht, nuk e di. A të ka ndodhë mu taku për shumë se gjirime, testive, kështu, koncerte, dasma? Po ndodhë mu taku na për gjirime, jo, kur takomi na për gjirime ose na për darsma, gjithmonë janë raportet e mira, hej Albulena, qyshia, shtu kështu, apo më kuptan. Po thjesht raportet shoqënis nuk kam. Edhe nështi edhe pse pjesa e konkurencës. Mendoj që në këtë profesion, në gjdo lami, në gjdo profesion, se si dhe nështi e ndinë konkurencën. Na falem e maherët, konkurencë ka gjithmonë, po se cilë e ka bendin e betë, nëse ti e i mirë në punën që e bëtë, ka bendin për se cilë. Një sen që e ka shru zoti për mua, ti kur një s'mun është me ma marat sen. E një ajta asun e ty s'muna më ta marat, për në kuptan, për njerëzit, thjesht për mendoj që janë ba shumë zemën ngusht, janë ba njerëzit me energji shumë të keqe. A ki ma shumë shok, a shok që ofër, me qenë se në estrat, pas ka veç këngëtar, me shpej? Ma shumë kam shok, kam edhe shoqe, po në estrat dhe me thonë kam shok ma shumë. Andërman, shoqni kam edhe shoqe, edhe shok. Albulen, po të mundu me një moment tjetër jetës tane, një deklarat e jotja që nështëta ka qërku gjithë andena, po flasim për diagnozën e gabume me kancer. Qështë është kjo histori që të bënë me pas kancer, pa e pas kancerin heq? Që këtë histori, kërë e diskutaj, di që ishë prapë fillaj mu emocionu. O ka një ditë e zakonshme dhe me thonë si që të ditë e jam, ja, s'kon pas në aktivitetë dhe shkoj shatë në fitness, o ka në kohë e Ramazanit. Moment që u këtheva prej fitnessit edhe në vike ta në kohën për me vjellë, artan edhe i ka për me vjellë edhe me të ndrejtë nuk është që e pashë këm vjellë gjakë. Kërë jam që prej atyshit, kërë jam këshyrët e pasyra, e këm pa gujën te me gjakë. Kërë këm të pasaj vazhdova me zgatë kryt aty edhe kërë pashë gjakë këm vjellë, e këm hypë kërët edhe dira këm shku të emergjensën në Prizrenë. Kërë shkova aty, u mlodhën krejt mjekë, do me thonë
nuk më pas asë një ori, dhe me thonë që është shumë rezik, kjo pjesa për me vjellë gjak një person, për me pas gjak djerdje, prej gojës. Edhe më lodhen gjithë mjekët edhe më shtru në spital edhe ma banë një analizë për 15 minuta, ma morën gjakin, pasaj vazhdu me ato procedurat me infuzione, me aparaturat ndryshme të majtë dhe me thonë në kontrol. Edhe më thanë që ka ora 7 e gjysë mëngjes ose 8, me bo një ashtu graskoskopi për me incizu lukëthin. Fillova mu emocionu, mundi ti për keq. Isha vetme, nuk e kisha familjen dhe me thonë Kosovë, edhe mersi ide që hajtë se pushkojt e shpia, veç përbaj një dush edhe këthejna prap. E mora atë analizën prej atyshe që e patat e koka edhe vazhdova i ka të shpia. Pasaj telefonova njerës në ndryshum që kam pas problem dhe me thamë me stomakur me lukëdhin, ma gjeta një mjak, kishe mjeku ma profesional në Prizren, në një ordinancë private. U konsultova me ta edhe më tha që ka ora 2 albulina munësh me ardhë, me thonë, në termin për me ba një konsult. Kur shkova edhe unë pja kalzaj, kështu më ka ndodhë. E thashtë që kjo është një analizë e 15 minuta, thashtë që më kanë bo shpejt mjekët aty. Moment që ka kapat analizën, njerë fillimisht më thaj, vajsa, nisër më nxesa, dush më ardhë herët, ta mësë me angër, mësë me pita, me bëhet graskoskopin, ta kushton 250 euro. Edhe tha, pe këqyra atë letrën, si sa dëmë kujtohet, tha, ti tha e në fazat para, tha të kancerit, tha në fazat para të leukimisë. O, zoti madhë, nuk e di, nuk më të apërshkru. Mendoj që aty ka një arë shpesher po menoj, që ku më dikë. Besam qaq që ka në eronë, qaq u demoralizova, ma nuk shisha për te së vetëme kur gjahesh. Thjesht ku më dalë për aty që të bashkëzhuar ma atë mjekon e pata një mini konflikt, ta është po tisë pas këtë zemër, ta është edhe së kërmu ka në e vërti, dhe me thonë, ajo, që pëthu te, tash qysh mundesh, tash te, tash një pacientit, mja kumtu tash këtë laj, ma po më kuptan. Vazhdoj, ika prej atyshit, pastaj, kom bo kontrolat ndryshme, na për spitalet ndryshme, një tri avë dit, jam kona e albulina që, gjdo dit dhe me thanë, kom pas zero motivacion, zero shpresa për jetën, dhe me thonë, automatikisht mi këputi komplet shpresat edhe andrat e jetës te, aja fjale ati mjekot. Pasaj kontrolat ndryshme, na për spitalet ndryshme, edhe fatë mirësisht. Dojtë të diagnoza rajshme. Që one jam shumë mirë, gëzoj shëndet plot, edhe u konë gjithë shka e rajshme. Mu më bërë një përtybe, kur ma të regova paka shumë historinë, jashtë a kamerave, më the, që atë ditë këmë dhekë për gjallë. Kom vdek për zgjalli. Dhe me thonë, pasaj dhe me thonë, gjdo dit, diri sa, one ku ma raporte mjekësore të sakta që, me të vërtit, albulina, është e kë gëzën shëndet plot, one gjdo dit, kër kom ra me flejt, e kom pa vitin. Kom dik, që shka me dik sët, edhe që shka me dik njësër. Nuk e di, u kanë periuda ma erë të jetës tem, gjojë që edhe nuk më ka ndodhë asë njëherë dhe risatë. Se gjdo njëri balafaqomi me jetën e përdeshme me sfidat ndryshme gjatë jetës, po i te i kalojmë disi, apo më kuptanë. Ama thjesht me ta kumtu dikush një lajmë, në qasi forme, edhe në qasi mnyre, nuk e di, veç njëri nuk mundet më ka në i personë. Pak, është një traume madhe dhe më tregova dhe maherët që edhe këto tre javë nuk kanë qenë të leta, ati kje shku pre mjekot mjek. Kishku për Kosovë në Shkopë, kishku për Sloveni. Nuk umë lanë, derë, patroki, dhe me thanë... Si ki besu mo as analizave që e mirë? Jo, nuk i besojsh, apo ta. Shkojsh a bajsh a kontrolat ndryshme në Shkopë, nuk besojsh, a dishin rezultatet krejt mira. Prap dyqysh, menojsh a hej, nuk jam mirë, be, u qojsh a prigjume, o zot, a jam mirë sot, a nuk jam mirë, apo më kuptan. Ti esh fillova me bostani edhe një farë luftet mrenshme me vetë vetën tem, nuk i besojsh a ma as vetës tem. U ka në periud shumë me keqe. E në mëzimër që e mirë, diagnoza ka qenë që qërëzotit e rajshme, ti e shumë mirë me shëndet, bashdo me karirën tëne,
Albulen, a ka pas të moment tjetër, një tragedi tjetër në jetën tënde që e ka shënu, nështë po ka të shumë sa kje? Po, ka një historie kër jam kanë e vogël, dhe me thanë atë kohën e para luftës Kosovës, kër më ka dërgu gjysha me ble akullore në market. Edhe në moment që kom dalë prej shpijës, si fmi, ku pe dion e nështë i menja fmis, s'ko më këqyrë në kraun e kunder të ka kjera jo. Në moment që kom kalu rrugën, më ka shkel kjere. Edhe ajo ka një periud shumë e keqe, se nuk mujt me hec 6 mujt dit. Sa vjetë që? Sakt nuk më kujtohet, nështë 8 vjetë, nëse nuk gaboj. Sakt dhe me thonë moshën, nuk e kujtaj. Shkojshin nxënësat e tjerë, se unë e shpinë për balë shkollës, gjdo ditë ka isha. Pasaj, kur lëshojshin prej shkollës, vike mësusi aso kohë. Mësusi që na e pëke mësim klasor, edhe vike më vizitojshin me fëmijët e tjerë, dhe me thonë me klasën. O kam periudhë shumë e keqë edhe ajo. Po ka dash zote. I prapi kam të tua. Prap jam kam të mija dhe prap jam shumë mirë. Albulen, për jetën private tane nuk folet shumë. Është folë vetëm një lidhe që ka qime një personar tjetër publik, që ka përfundu, po kështu nuk është që na jep shumë informacione sa i përket që ka ndodhë prapa kamerave me Albulenën. Po ta bëj një pyetje që mundet më përgjigjë ose jo, është zgjedhja jote. Që është ndrën aspekt emocional Albulena Ukaj sot? Ja, shumë mirë jam. Kom haru, dhe me thanë, i kom haru ato ndjesit, me rëndësi jam okej. Shumë mirë jam, a do në thamë shumë mirë, për jam single. A jeti shumë mirë single, a shumë mirë medikal? Ja, onë e single, po thamë që jam. Jam shumë mirë single. Moment që ka me posë diçka të reja, onë nuk prezë dhe me thanë, s'ka me pri që me paracit në për media një lidhjet e. Po t'esh kam juftu direkt në darësëm. Dhe direkt te, sa? Po, se në gjdo emision, dhe me ta më banë pytje rrët e jetës private, po njerë për momentin nuk ka dishka të reja. Okej, kur t'ka të reja, për shpesoj që t'jen... Edhe pse njerëzit alodojnë, ka alodimet ndryshme, thashe thëmet ndryshme, ma t'esht, on jam single. Êshtë mirë me qenë si me dikon si vetë, dhe me thosë single ose në lidhje, po me qenë rahat me vetë me kanë mirë, është sani ma i mirë. Po, me ndaj që po. Albulen, jemi i kënë fund të emisionet, falimderit shumë asë bëjt për rëfimin tëmë, po a ka diqka që duhet gjithësysh mu përmenë, kër plasim për emrin Albulena Ukaj, për këtu 12 vjetë karierë, por edhe dekadat e jetës? Me të ndrejten, ka njëherë kër baj intervjisat ndryshme, unë gjdoj intervjist, mundona mu kanë vetë vetja. Jo mundona, po t'isht jam vetë vetja. Unë nuk jam asi karakteri njëri që mundona me aktru. Unë e që kja që jam. A s'pydje t'i ki lypë? Jo, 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 absolut. Thjesht, në pëlqen mu kanë vetë vetja dhe me bani mu abet qelëtër, apo më kuptan. Kështu thonë që kur këtira në shpika njerë e tham hejpë se më nuk e diskutova edhe që të story në emision. S'po di, nuk ka diçka nështi që kësha dishme për me. Storje fani, kësi gjana ka storje të ndryshme dhe me thana, ma na i nxarje që kësha dishme cikë për momentin së më kujtohet artan. E lejmë për një moment tjetër që Albulena, falimderit shumë për rëfimin tënë, ishte kënaqësimet pas në emision, me njësë mujnë maj realisht me rëfimin tënë. Falimderit për ftesën, ishte kënaqësi edhe sinqeresht, më kiri këthy me ko shumë brapa, edhe pse pat momentet caktume që më vike edhe me kajtë, sinqeresht është privilegj edhe ishte kënaqësi që e ndajtëm këtë intervjistë të bashku. Kënaqësia është jona më të pasë në studio të kemi, nuk ka nevojë për prezantim. Në fakt, rrëfime të tjera do të ketë edhe gjatë javëve të tjera, ka shumë intervjista të bukur që do të vinë javët në vazhdim. Faleminderit që ishit me kemi, nuk ka nevojë për prezantim edhe këtë diel. Shihemi të dielën tjetër, deri atëherë mirëmbetje.